Behari, mos i shko kujt kumar dhe mos ia kthe shpinën qirasit. Ibrahimi, e nëpër kafe e nëpër shpia nuk i shkoj kujt për kafe, se aty nuk ka gjona n'dorë kumara. Behari, jo normal, për mua u bëfshi 100 vjeç kumar. Ibrahimi, edhe ti për mu, se jam kumar e djalit tat. Behari, kam qef me ndje mirë për ty, por janë disa njerëz që janë gjarpër ujë, bëhen gjarpër toke, u forcohet helmi, nuk kam gjë tjetër me të thonë o kumar. Ibrahimi, e di mor kumar, po nuk ka brumë mor kumar, duhet me pas në rrënjë, a ke nji, dardha me ra nën dardhë, a kupton, a ka helm Balbilali? Nuk ka ku me e marr helmin, ka naj vagabond gjashtëmujor e me u rrah me noj në boks, me u rrah me nonji në grusht, ma tepër nuk përbën kush kërcënim për mua, kumar. Behari, nuk është shoku im. Ibrahimi, e di sa shok e ke. Behari, jo nuk është shoku im për mu.